إن الحمد لله نحمده ونستعين به ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله الطيبين وأصحابه الغر الميامين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين الله جل شأنه Zotin e qiejve dhe tokës se falenderojmë. Prej ti ndihme, mëshirë, udhëzim, falje për mëkatet tona kërkojmë. Bi pejgamberin ton, salavatet, përshëndetjet, më të përzjedhura i dërgojmë dhe dëshmojmë se nuk ka zot tjetër të vërtet, të cilit i përulemi dhe të cilin e adhurojmë përveç Allahut. Dhe dëshmojmë se Muhamedi sallallahu aleyhi ve sellem është robi dhe i dërguar i ti. Allahu e dërgoj me shpalljen e fundit, Kur'anin famëlart, drit për besimtarët në këtë jetë dhe drit për besimtarët në ahiret. Ky libër i cili do të bëhet shefaxhi, do të ndërmjetëson për ata që e kanë lexuar edhe kanë vepruar si pas këti libri. Të ndërruar vëllezër, besimtari në këtë jetë vazhdimisht është duke u munduar që t'i zbaton urdhrat e Allahu Gjellëshanu. Dhe kjo është një pjesë për asaj që quhet devotshmëri. Pjesa tjetër është që ai të mundohet dhe vazhdimisht mundohet që të largohet prej gjërave që Zoti Gjellëshanu i ka ndaluar, prej gjërave që e shkaktojnë hidhrimin e Allahu subhanahu wa ta'ala. Dhe kjo është një pjesë e devotshmërisë, të cilën fatkeqësisht shumë nga njerëzit e anashkalojnë. Prandaj sot do të flasim për disa këshilla, do të tregojmë disa këshilla që i ndihmojnë besimtarit, ja mundësojnë atij që të largohet prej mëkateve. Largimi prej mëkateve është një prej gjërave që na afrojnë më pranë Allahu subhanahu wa ta'ala dhe ne sigurojmë shpërblimin në xhenet. Allahu subhanahu wa ta'ala fillimisht na ka urdhëruar që të largohemi prej gjërave të ndaluara dhe pastaj ka thonë bëni ato vepra që ua kam urdhëruar atë sa keni mundësi. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: "Ma nahaytukum anhu fantahu." Atë që ua kam ndaluar, atë e ka ndalu pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, jo nga vetvetja e ti, jo pse ashtu ka dëshiruar, por gjdo ndales që ka ardhë në përmjet Muhammedit sallallahu aleyhi ve sellem, është ndales e cila vjen prej Allahu subhanahu, vjen prej Zotit Gjellëshanuhu, Gjellë Gjellaluhu. Pra ndaj çështja e parë është sa largohuni prej gjërave që i kam ndaluar, pastaj ato që i kam urdhruar, veproni sa keni mundësi. Allahu nuk na ngarkon për të mundësive dhe prej neve e kërkon atë që kemi mundësi të bëjmë. Prandaj, duhet të kuptojmë se largimi prej mëkateve është para veprimit të veprave të mira. Sepse ti kur largohesh prej mëkateve, largohesh nga bindja ndaj shejtanit dhe nga ndjekja e rrugës së ti, ti afrohesh pan Allahu subhanahu wa ta'ala edhe ke shumë ma lehtë që ti zbatosh urdrat që Allahu Gjellëshanu ti urdran. Çështja e parë, apo këshilla e parë, që duam t'ja japim ati që e mashton vetë vetën edhe mendon se nëse e bëj një gabim nuk bot kiametin, nuk bot kiametin. Ose mendoj e madhrinë Allahu subhanahu wa ta'ala, ai të ka krijuar, të ka bërë më këmbës në tokë, ta ka dhonë gjdo gjë që posedon, edhe ti e merë guximin
që në vend që ti përulesh dhe të adhurosh Allahun subhanehu ve teala, të bësh gabim dhe mëkat ndaj tij. Kjo të regon se ti nuk e ki kuptuar se kush është Zoti yt. Nuk e ki kuptuar se ai që të ka kriju, ai edhe të regon rrugën më të mirë që të çonë drejt xhenetit. Prandaj dietarët kanë thonë, men kane billahi a'raf, kane minhu akhwaf, wa kane min el ma'siyeti eb'ad. Kush më së miri e njeh Allahun, mëson për Allahun Gjeleshanu, i njeh emrat e ti të bukur, dhe cilësit e ti absolute të përkryera, ai më shumë frigohet, se din se çfarë fuqi ka Zoti gjithësis. Edhe kane min el ma'siyeti eb'ad, wa min walit ta'ati atlab. Më shumë largohet prej mëkateve dhe më shumë është i përpikt në zbatimin e obligimeve dhe bindjeve dhe veprave të mira ndaj Allahut subhanahu wa ta'ala. Prandaj kjo është këshilla e parë, kujtoje madhrinë Allahut subhanahu wa ta'ala. Çështja e dytë, ne të gjithë dëshirojmë që me na dashur Allahu subhanahu wa ta'ala. Sepse nëse ne e fitojmë dashurinë e Allahut xhaleshanu, atëherë si thot vet Allahu në hadithin kutsi, wala in sa'alani la u'tiyanna wala in ista'adhani la a'idhanna. Kur Allahu e do një robin të tij, kur e do robin e tij, Allahu subhanahu wa ta'ala në fund të hadithit kutsi thot, nëse kërkon diçka prej meje, i jap. Nëse kërkon mbrojtjen time, e mbroj. A nuk është kjo shenjë e dashurisë se Allahu ndaj robit të tij? Por këtë dashuri, a thua vallë ne kena mundësi me e fitu me gjunahe, apo me vepra të mira? Me siguri, ai që pak logjikon, pak analizon, e din se nuk ja vlen me mëkate, me usjell, nuk ja vlen që e bo mëkate të cilët më largojnë nga dashuria e Allahu xhaleshanu ve xhaleshanu. Prej këshillave që duhet t'ja kujton vetvetes njeriu para se të niset që të bëjë ndonjë mëkat, është të kupton se Allahu subhanehu ve teala për çdo gjë nga e cila ke hek dorë, je larguar, je distancuar për hir të Allahut, Allahu ka me ta kompenzu. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot: "Men tereke shay'an lillah, awadahu Allahu khayran minhu." Kush e lën një çështje për hir të Allahu xhaleshanu, për hir të madhrisë krijuesit xhaleshanu ve xhalla xhelaluhu, Allahu ja kompenzon me diçka që është më e mirë. Nëse ndonjë gjë të duket e bukur, e këndshme në këtë dunjë, dije se nëse është haram, ajo vetëm të shkakton poshtrim dhe mëkatet kanë pasoja të rënda për vetë njeri unë shka bënë mëkat në këtë botë dhe në botën tjetër. Por, ajo që du të adish se ti nëse e le atë për hirë të Allahu dhe bënë durim, Allahu ka me të kompenzu me diçka që është shumë më e mirë, shumë më e vlefshme dhe përhershme në botën tjetër, në xhenetet e Allahu xhaleshanu xhelaluhu. Nëse njeriu i vjen shejtani edhe mundohet ta mashtron, le ta kujton edhe një çështje tjetër. Ti, nëse e lejon që vetvetja jote të zhytet në mëkate, edhe e lejon që zemrat tuaja të mbulohen nga mëkatet, edhe veprat tuaja të jenë kryesisht mëkate, atëherë kujtojeni se çfarë humbni në ahiret. Ne e thamë se jeta e mëkatarit, asë në këtë dunja nuk është e rahatshme. Vallaj nuk është e rahatshme, nuk është e këndshme, nuk është do gjë në knatësitë për kohëshme që njerëzit i kanë në këtë botë. Por, me mëkate që i bo në këtë dunja, nëse nuk largosh për tyre, nëse nuk pëndohesh, e humbë ahiretin. Ahiretin për të cilën Allahu Gjeleshanu i thot, Muhammedi sallallahu aleyhi ve sellem, wal akhiratu khairun laka min al ula. E aja ahireti për ty, nëse është më mirë për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, për neve hala më mirë është. Nëse jemi ata që kuptojmë, nëse jemi ata që mendojmë. Prej këshillave që njeriu duhet me kujtu vetvetes,
Atëherë kur i vjen shejtani, edhe mundohet ta mashtron. Kujtoj e ndëruar vëlla, se sabri, durimi, ka shpërblim të madh tek Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu në Kur'an thot, innema yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighayri hisab. Llogaritë e dhunja janë të njohura, mbledhim, zbresim, shumëzojmë, pjestojmë, por kur vjen pyetja e sabrit, për këtë sabër, Allahu Gjeleshanuhu thot, i jap besimtarit shpërblime pa hesab, pa llogari. A nuk është kjo diçka që ka duhet me na frenu, duhet me na bë që të mendojmë dhe të ndalemi dhe mos të e konsiderojmë mëkatin si diçka e lehtë. Njerëzit flasin do njerë, fjallët e thjeshta kanë mundësi me qenë mëkate të mdoja. Por nuk e mendojnë. A nëse përmbahësh, bën sabër dhe nuk e thua ata për hirë të Allahut, ta di se shpërblimi, kompenzimi o shumë ma i madhë se sa e ke paramendu ndo njëherë. Njeriu din me imaginu, din me prit, diçka, edhe si zakonisht fatkesisht, kretë shpresat i kemi me këtë dunjat lidhë. Dojmë pa shtëpi të mirë, vetur të mirë, tokë shumë, pasuri shumë. Nuk ka ku gjëtë keqen ato. Por, nëse krahason pasurin e kësaj dunjaje me pasurin e ahiretit, ajo nuk vlen asa, se di sa më thonë, minus 1.000.000%. 1.000.000% më pak se zero, është kjo dunja krahasuar me ahiretin. Të nërë vlezër, pej çështjeve që na ndihmojnë, të largohemi prej mëkateve. Është ta kuptojmë se Allahu subhanehu ve teala hidhrohet dhe nëse do i dënon ata që bëjnë mëkate. Kur flet për popullin e Nuhit alayhissalam, Allahu thot se i ka fundos me tufanin, me vërshimin e madh për shkak të mëkateve që i kanë bërë. Mimma khati'atihim ugriku fa udkhilu nara. Për shkak të mëkateve të tyre, u fundosën, të gjithë u mbytën në ujin, në vërshimin e madhë që e përfshiu të rëtokën. Dhe pastaj qka? U dëkhilu nara dhe u futën në zjarën e gjehenemit për shkak të mëkateve. Në vendin tjetër në Kur'an Allah u thotë, fe kullen e khadhna bi dhembi, gjdo popull që e ka merituar dënimin, a thua ka qenë shkaku i dënimit i shka tjetër përveç mëkateve? Jo, se cilin Allahu, se cilin popull që e ka shkatru, që e ka dënu për shkak të mëkati që e ka bërë. Prandaj, ti si besimtar, si njëri që thua amen tu billah, besojnë Allahun, kujtoja vetë vetës këtë, kujtoja se për shkak të ati mëkati, ndoshta bëhet ai që e rëndon peshorën, më shumë ka e keqen ditën e gjykimit. Qaj mëkat që e shetë si vogël, ndoshta ditën e gjykimit bëhet ai, të rëndon peshorën edhe, të marin meleket, melaiket e adhabit edhe dënimit dhe të qajnë në zjarën e gjehenemit. Këtë e mendon dhe e kujtojnë besimtari. Kujtoja vetës, sa humbje e madhe do të jetë, nëse mëkatet bëhen shkak që ti të largohesh nga rruga e drejtë. Allahu Gjeleshanuhu në Kur'an kur fletë për popullin e Musaj thotë, falemma zagu e zaga Allahu kulubehum. Kur ata ja lejuan vetë vetës mëkatet, gjunahet, Allahu i devijoj, i qoj në humbje dhe zemrat e tyre. Ti, para se të bësh mëkat, mendose, ndoshta ky mëkati që e bëj, bëhet shkak që une nesër, dal prej dinit, e la islamin, edhe mendoj se jam i mjaftueshëm, nuk më duhet mua as islami, as Allahu hasha kela, as pejgamberi Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Ka ndodhur, njerëzit për shkak të mëkateve kanë deviju. E ti, para se ta marrësh guximin, më bërë ndonjë gjuna, kujtoja vetës tënde, se ndoshta une, me dorën time, me mundin time, me punën time, ja pregadisi vetë vetën dalaletin dhe largimin nga islam. Allahu na mbrof dhe na uzof, dhe na ruajt nga çdo vepër e si janë në largon për Allahu subhanehu wa ta'ala. Dhe për çështjeve që dutja kujton njëri ju vetë vetës, është se ti kur e bën një mëkat, ti i bindesh edhe respekton shejtanin,
Se shejtani këtë e ka. Nëse nuk ka mundësi me të qu, me bo kufër, se është qëllimi ti kryesor, ti me dalë prej dinit dhe me thonë se s'ka Zotë, se ka Zotë atjerë për e shalom. Nëse këtë nuk arin, hapi i dytësh, qaj me të mundu që me të bo ti që të bësh mëkate të mëdhoje. Nëse nuk mund me të bin me bo mëkate të mëdhoje, gjunahe të mëdhoje, atë e qonë me bo mëkate të vogle. Dhe ti kur bën mëkate, shka bën realisht, e ndigjon shejtanin, nuk e ndigjon Allahun subhanahu wa ta'ala. A nuk të vjen mirë se kur ti, a nuk të kish ardhë mirë, kur ti i thua jo shejtanit, i thua jo nefsit tënd, i cili mashtrohet letë, edhe thua une i bindëm, dhe e respektoj urdhin e Allahut, edhe largohen për ndalesës e Allahut, sepse Allahum ka kriju, edhe Allahu Gjereshanu Hoshaj, i cili e din se qka është ma e mirë për neve, ndalesat, haramet, që i ka ba Allahu subhanahu wa ta'ala, nuk janë për me na dëmtu neve, ato janë për me na bodo bi neve, për me na mbrojt për gjërave, që janë të dëmshme për neve në këtë botë dhe në botën tjetër. Prandaj, kur të vjen shejtani me cytjen, thuj, une nuk të bindem ty, të largohem prej teje, e udhu billahi, mine shejtani rëgjim, kërkojmë mbrojtje dhe strehim tek Allahu nga djalli i mallkuar, dhe kur vjen urdhri i Allahut, tham se mi'tu wa ata'tu, dëgjoj dhe bindem, se kështu kime e hidhru, kime e mposh shejtanin. Kur është pa shejtanin ma i zvogluar, ma i mposhtur, ma i mërzitur? Në atë ditë, kur thot në ditë e Arafatit, kur do ta kuptoje se këto njerëz që janë të bu këtu, e kanë kuptu se e kanë një Zotë, që duen të adhrojnë dhe të madhrojnë. Edhe kjo mëse shumë t'i e mërzit, sepse qëllimi i tjo është që t'i largon njerëzit nga Allahu, edhe t'i bën ata që t'a ndjekin shejtanin në rrugët që i qojnë, këta njerëz ku i qojnë? Në gjehenem, në zjarin flakërues, në dënimin e dhimshëm dhe të madh që i ka pregaditur Allahu për ata që nuk i binden Allahu subhanahu wa ta'ala. Allahu në rrugë që t'na mëshiron, që t'na uzan, që të na tregon të vërtetën si të vërtetë ta ndjekim. Allahu ne lusim që të jemi të vendosur dhe të vendosur në largimin prej mëkateve. Edhe na mbrof prej mëkateve që janë të dukshme dhe të padukshme, prej mëkateve të mëdha dhe të mëkateve të vogla. Dhe na bëf prej atyre të cilët me bindje kanë thonë amen tu billah, besojmë në Allahun dhe ndjekim rrugën e tij. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil Karim. ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم